Meta nga Partia e Lirisë. Konferencë të parë shtypi, duke falenderuar për mirëkuptimin dhe për ngritjen në lartësinë e momentit historik që kërkon vendi, duke i hapur mbrëm me vendim historik, një rrugë të re, një force të re politike si Partia e Lirisë. I falenderoj të gjithë ata që mund të mos e kem patur të lehtë për shkak të sakrificeve që kam bërë në të kaluarën edhe të nostalgjisë, por e di shumë mirë që duke qenë krenar për ato sakrifica, njëkohësisht janë të ndërgjeshëm se kjo betejë e madhe është e domosdoshme për të rivendosur përfundimisht në vend demokracinë, kushtetutshmërinë dhe për të fituar lirinë të gjithë shqiptarët pa përjashtim. Së dyti dua të falenderoj të gjithë intelektualët që janë bashkuar që në mbrëmjen e parë si ambasadori mirënjohur zoti Agim Nesho e shumë të tjerë pa eksperienca partijake të kaluara në kësaj force dhe kësaj ideje dhe janë të mirëpritur të gjithë ata që mendojnë se nuk mund të qëndrojnë indiferent dhe mënjan në këtë moment historik për Shqipërinë dhe për demokracinë tonë, sepse alati më i madh i kësaj autokracie dhe kleptokracie është indiferenca e njerëzve të ndershëm, e sidomos indiferenca e intelektualve të cilët kanë një përgjegjësi të madhe për fatin e shoqërisë tonë, dhe unë kam besim se ata do të reagojnë edhe më fuqishëm për mes përfshirjes tyre, për jetëm kaq edhe respektimit, mendimit të tyre të lirë edhe kritik. Dhe mendoj se tani duhet të fillojmë me njëherë nga puna, sepse për fatë mirë tani nuk kemi më të kostumin që në silë dhe të pytjen se a i lejohet të flasë kështu një presidenti, se pa dyshim që i lejohet një parlamentit të i vjedhë antarët e gjykatës kushtetuese presidentit edhe popullit Shqipërisë të shkojë të i betoj tek noteria e lanës, e shumë histori tia. Kështu që tani jemi pa xhaket. Sot e deri në ditën e triumfit të jo të partisë Lirisë, po të gjithë popullit Lirisë që është populli i Shqiponjave, edhe gjithë shqiptarëve të ndershëm me patriot pa dallime partijake dhe ideologjike. Armiku kryesor sot i Lirisë nuk është vetëm autokracia, kleptokracia, por është korrupsioni, korrupsioni, korrupsioni. Dhe është pikërisht ky korrupsion që e ka rënduar situatën e çdo qytetari shqiptar, të çdo familje të ndershme shqiptare në mënyrën më dramatike dhe po e shpërbën këtë familje dhe po përzë të rinjt e të reja, sidomos nga vendyrë. Unë dje dhash disa statistika ku për gjithçka të rëndësishme në interes qytetar Shqipëria ishte fundit në rajonin tonë dhe përse të akon të rëguzve të funksionimit të një shteti ligjor dhe të një shteti përgjeshëm dhe të një shteti social. Dhe si që keni parë gjitha statistika që kishin bënin me korupcionin e me largimin e të rinjve dhe të qytetarve, pa dyshim që jemi kampioni vetëm në rajon. Edhe dje, Barometri i Ballkanit në anketën e vitit 2022 ka konstatuar se 59% e qytetarve në Shqipëri kanë problemin më madhor situatën ekonomike. Dhe kjo diferencë, po ta vërejmë në raport me vendet e tjera të rajonit ton, është shumë me ndjeshme.
Pra nëse situata ekonomike është problem madhor vetëm për 20% qytetarëve të Kosovës, apo 20% të boshnjakëve, apo 21% të malazezve, për ne është 59%. Dhe kjo është tepër papranueshme, po njëkohësisht tepër e kuptueshme për filozofinë e kësaj qeverie të papërgjeshme dhe të këtij regjimi kleptokratik, sepse mjafton të kemi në konsiderat që vetëm gjatë periudhës së vështirë të pandemisë dhe njëkohësisht rritjes stratosferike të çmimeve këtu prej kleptokracisë më shumë se sa prej situatës ndërkombëtare, qytetarët shqiptar nuk u mbështetën pothuajse as pak nga qeveria e tyre. Kemi qenë qeveria me përkrahen më të pakët për familjet shqiptare gjatë pandemisë apo për bizneset apo për të gjithë ata që humbën në vendin e punës. Dhe gjithë bara e rënd e këtyre krizave, si të pandemis, ashtu edhe të krizës çmimeve, pa dyshim që është paguar vetëm nga familjet e thjeshta shqiptare, që pa dyshim që është shumica e shqiptarve dhe që ka rritur nivelin e varfërisë dhe që ka bërë situatën ekonomike i problem akoma shumë më të madhë se sa ishte më përpara. Dhe ndërko, ajo që është edhe më e qarë dhe më e papranueshme, qeveria vazhdon të paguaj me 10 milion euro për aferën e zezë të inceneratorëve, për koncesionet grabitçare, për tenderat me 10 fishin e çmimit, jo të BES, me 6 fishin e çmimit të çmimeve të vendeve të rajonit. Vazhdon të marë borxhet një pasnjëshme për të mbështetur oligarkët dhe klientët me të cilët ajo është e lidhur dhe sigurisht që ndan përfitimet. Kjo situatë e përëndë që ka pluar shtetin tonë, sidomos sektorët që lidhen me krimin e të ardhurave, provohet edhe nga skandalet më të fundit në një sektor shumë delikat, si që janë doganat shqiptare, ku situata paraqitet edhe më dramatike. Drejtimi doganave me kontrabandistë që do të luftojnë gjoja kontrabandën, nepotizmi flagrant në administratën e këtij sektori, me familjar nga më të afërt, me fëmi, burra, dhëndur, konflikt të hapur interesi, si dhe abuzimet të ardhurat shtetërore, ku si pas raportimeve në media, në zhdoganimet saktuara, shtetit i humbasin deri në 80% të të ardhurave, tregon qartë që çdo sektori qeverisës është kthyer në një burim, abuzimi dhe grabitjesh nuk urriz të arkës së buxhetit të shtetit dhe të qytetarve tanë. Prandaj, duhet i bëj thirrje edhe njëherë Edi Ramës të heqë urgjent arktarin e partisë nga doganat, dhe jo vetëm kaq, po të heqë gjithë bandën e patronazhistëve nga doganat dhe nga tatimet. E lexuat raportin e FMN-s për situatën në tatime, për të merrin e mungesës profesionalizmit, për ndërrimet e një pasnjëshme, për një kaos të jashtëzakonshëm. Edhe më rëndë është situata në dogana. Prandaj, për sa i takon të ardhurat në raport me produktin e brendshëm, të ardhurat në Shqipëri janë më pak se çdo vend tjetër në Ballkanin Perëndimor. Janë gati 20% më pak se sa në Maqedoninë e Veriut.